vlezër veç besimtarët janë. Po ka plot vlazni, i bashkon trektia. A me shuhët, ku shimët trektia? Shuhët. I bashkon duqani, ku të heket duqani, ato dahën. I bashkon dhe i bashkon ekstumerat. Allah dhët inne me lëminune ikhve, besimtarët vetëm din me bëhë vlazilë. Tjertë e kanë me periuda, me kohë, paskohë. A besimtarët pse? Sepse vlezëria në islam o e lithë ma ati cili zdes kur. A mund është me thanë, dikujna me thanë, të pa ta vla për Allah, a ma s'ka tash, qka me thanë shka? Allah është i përjetëshim. Allahu la ilaha illa hu el hayyul qayyum. Allah është i gjallë që zdes kur. Me gjallënin e Allahot dhe me përjetësin e Allahot, kër të banë që di kanë vla, a vdes kjo vlezëri? Jo, deri kur, deri në gjennet. Andaj dha Zotë i onë të bare kjo vëtëllë në surën El Hujurat, në surën El Hijr, ajeti 47. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, ikhwanan ala sururin mutakabilin. Allah e përshku në gjendit të gjennetit. Allah në bofi gjennetlive, ja Rabbel Alemin. Kur t'i fusë Allah u gjennet gjennetlit gjennet, normal këtë dunja njerëzit i kanë mush gjyksat me mlef, me inati. Dhe inati është shumë i keqë ndërruar që marli. Inati është e kundër të vëzërijës. Ka njerës të cilët inatin e vetë e kanë si një loj shpije ku bojnë tavaf rëth asajna. I banë tavaf inatit vetë, mlefit vetë. I shkon njëjtë atë i bo tavaf. Kush cilët në qatë tavaf, aje e ka dost. Kush hikë pjati tavafit inatit vetë, aje se ka dost. Pse? Se du të mishku inatit vetë për rreth. Aje ka mundësi pasaj inatin e vetë e qunë me eme ndryshëm. Pa aje është inati, o mlef. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, besimtarët para se me i furë në gjennet, ja u shkullim nga gjoksat e tyre inatin. Nuk mund është i me i në gjennet edhe me thanë, po mu mirë që këtë shpije, pse ati i manalt, s'ka mundësi kështu? Ja, s'ka mundësi. Thotë Allahu e në zahna, ja shkullim inatin. Njerëzit sot du njatë, qka i banë mu përla? Qki inatin? Mja hek njerit inatin, a mune, a e kiti, a e gjelozon të një njëri cili ka dek, s'ka kur farë begatije. Ka dek. Me shku të dikush të dhe një varë, edhe me thonë shumë i natë e kam cita. Pse? Ski, s'lidh kur gjo. Mirë, begatia e njeriut, edhe aj kur o gjallë, shka këto një natë. Mirë, në dunja, me këto begatit e loqit, njeriut e mërë dika një natë. Paramenon njëzi kur ti në gjenet gjitha ato të mirat të ndara. Normal se me paskon me dunjan, ishim përla ala ma shumë. Allah dhët pinder, wa naza'na ma fi sudurihim, ja u shkullim i natin të dera, që me hi, qysh me i në gjennet, i khuanen ala sururin mutakabilin. Ata do t'hin në cilësin e një që ka ka përmen Kur'an në dunja i khuana, vlezër. Pse? Sepse nëse nuk hi në vlezër, nëse nuk hi në vlezër, për lahën. E cilësia më e lartë, e besimtarve në dunja të ndëruar që ma t'li cilë është, cilësia vlezëris. Mu kanë muslimanët vlezër. Për shembull, sot njerëzit për shembull nuk e kuptojnë çka i bie vlla musliman. Sot a di se e kuptojnë vlla musliman? Një herë i mu pojtuën një 100 mesele tjera, mos anë thotë unë të baj vlla musliman. Jo, kadal. Se vlla musliman i bie në pi momentit kur ai thotë eshhedu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. U kri, aj, u rështu të vëzërit e tu. Ti thupo, ti së, ka dale. Momentit që ka ti ja teston vëzërin e dikuj që ka thonë shahadetin dhe o besimtar dhe o musliman, ti ki probleme shahadetin. Andë thot i përnkajim e lëgjauzien e me deri gjusë salikin. Si mund është mi u idhnu vlavit tan, i cili vla e ka thonë njëtën laf me të cilin ju ke bati Zoti ta në robë. Një musliman, që që bo musliman? Me shahadet. Ky tjetëri me qka bohën musliman? Me shahadet. Apo, momenti që ka thonë të ditë njëjtën, pse njënit me gjëlezu tjetëri? Pse njënit me gjëlezu tjetërin? Andaj thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, ne u ashkullim i natin. Andaj vëzëria në islam nuk kujzohet nga rrethanat. Për që më thonë, ku me bohë këtë vlakë janë fukara? Ska mundë si kështu. Andaj kanë ardhë arabët, parija arabëve, edhe i kanë thonë për nga mberi sallallahu alajhi wasallam, supozimisht në me pas hinë islam, që e na të menu një herë, po na me hinë islam, a e na barabar me Bilalina, me Suhejbin, barabar jena, se Bilali u kom prej abesinijës,
i zi radiallahu anhu arda. Dhe këtu janë kanë arabët të kanë zonë vetën të mëdhej dhe kanë thonë na me hinë islam. Bilal në shka e kena vlo barabar, të drejtat, minda të drejtat e barabarta. Njëra prej sebebëve që s'kan hinë islam ka qenë që kjo, qysh me hinë me një fe ku i ndajnë të drejtat e barabarta, si krijetari, si hizmeqari. S'munët. Sikur që sot ju amenoni, na të ndëruar që matli, amenoni se këta të mdojt se din që ka islamia, nuk ka ledzu për ta, nuk ju ka ranë vesh për pengamberin sasellin, për njeri matë madhë në bot, si ju ka ranë vesh, ju ka ranë vesh, e din. Pa e diku problemi, sa e thot unë e marë në gjami, a dalona unë e thot që jam minister? Jo, po zvin. A i thot unë e kretari madhë, me he këtë post, apo me këtë post, me morë në titullin e fejes, qka bona unë me të pastrusin, barabar vlezër, a i smut me lidhë, këtë atë fronin e madhë, me vlezër me këtë i cili pasën rrugët, barabar, barabar, i ndalit të drejtët e barabarta, sepse ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu, inë e kërëm e këmë indë Allah jetë kakum, te Allah i vlera dalohet veç me takvalok, me poste nuk dalohet veç me takvalok, andaj nuk e kanë duru arabët e mdhej me poste që të hinë në islam e të ndalit të drejtët bashk, e ata që kanë pranuar janë bo vlezërë.